Në Washington u zhvillua për 4 ditë iniciativa ndërkombëtare kundër ransomware-it, ku mes 70 vendeve anëtare të saj ishte edhe Shqipëria. Në një njoftim të shtëpisë së Bardhë lidhur me takimin e 4 të kësaj iniciative, vlerësohet roli udhëheqës që ka marrë vendi ynë në luftën kundër kërcënimeve kibernetike. Shqipëria ka marrë drejtimin e një projekti kyç në këtë summit, I cili përqendrohet në zbatimin e rekomandimit 15 të Task Forcës për veprim financiar, siç e pohoi edhe zëvendës kryeministra Belinda Balluku në një postim në rrjetet sociale. Projekti përmirëson rregullimin e aseteve virtuale dhe shërbimeve të lidhura, duke ndaluar fluksin e palishëm të fondeve dhe prishur ekosistemin e pagesave që fuqizon industrinë e krijuar mbi sulmet kibernetike. Përmes kësaj nisme, Shqipëria ka treguar vullnet për bashkëpunimin ndërkombëtar në përballjen me sfidat kibernetike të shekullit të 21. Kjo nisme është e rëndësishme për të frenuar financimin e aktiviteteve kibernetike kriminale dhe për të forcuar sigurinë globale.